thieni. Mirë Nexhat, vetëm lutem largoje pak telefonin se ke shumë afër dhe nuk shohim mirë. Nexhat, përshëndes. Si është atmosfera në ambush, tregoj pak. Përshëndetje, si jeni? Është situatë fantastike, dielli po ngro, u kënaqem. Tash edhe birra ftofta. Shikus gjithandaj. Shikus krat, shikus, hajde brate, hajde! Okej, okay. Nexhat, digjo, je bëri famshëm, vetëm Nexhat lutem, largoje pak telefonin se e ke afër dhe nuk arim do të shohim mirë, largoje pak telefonin që të shohim më pasër, ullë edhe pak që të të shohim fëtyrën komplet, se e pengon kamera. Nexhat, në tregoj pak si të lindi ideja me thujo të makaronën për para italianëve, në tregoj pak. Jo, kjo ishte një skeme moqme, një me një plak para, zdi, ka ko, para 15 vjetë e kam qenë Milano, edhe një plak mu fokusu i shpageta, aty nuk dinim si përdorni. Unë i tregova që jam Norvegji, tha atje, tha në përëndimi bëni të ngrira, na i bëjmë shkria, du të me posë respekt për shpageta, mu fokusu në kry mu. E kuar kjo loja me Italin, me i duqan thjesht, aty e bleva 50 cent, aha. Ai 50 cent që u bo... Shqyqy që s'ken 2 për 1, blej 2, blej 1 pagu, merë 2, a qështë është ajo? Po. Po, ishtë aty, i ko majtja 2 ore, gjysë, 3 ore, në këtu në dorë, provokoj që nuk asë si a italioni, a i rëndë të gjuhi dhe u bua jo. Jo, pa dyshim, a kjo ishtë një skenë shumë komike dhe shumë e bukurë, se nuk besoj se italianë të mërzitë më vërte, a? Besoj, pasaj jo, vajtë të utakut. Jo, Ai, e shenë, ai ploti aty, ai është arbresh. Oke, okay. Po. Ai qështë pak si, ashtë bisedova me të, ai është arbresh, kam fuën edhe ma divani që karonë dëgjuj, ai është italian, pa në Sudi. A, oke. Okay. Unë është shqiptar nërvegjik, shtu që jemi qilë me ta. A, si ishë reagimet në gjatë pasaj video, qëfar tanë miqët njerëzit, qëfar si ka që reagimet? O, për zotë, nuk im ga di, ka e nga vinë telefonat njëpi News 24, Franca, ka firë, sot, aj njëpi që ka bo videon, ka më shku në RTL, ka qenë, dishka, po e bukur, kishte, ishte bukur, se ishte tamon sport, u knaqem me italian, e kuptune fort mirë atë, edhe jo dishka. Po, në gjatë, dijo, është gjë e mirë që edhe sot kemi përbalë kroatët, e? Që i kemi po ashtu misi e tifozë, pra jemi njësoj si italianë, apo jo? Ashtu. Kjo është kultura shqiptare që kam qenë në për stadiume me kumëtarën gjithandej. Kur nuk kemi pas një aksident edhe ma të vogël me... Kom kemi lusë kemi pas aksident. Shtu që ne jemi tifozat ma të mirë në botë. Tifozi ku që zi është ma i mirë në botë.